Rritja e numrit të shtetasve shqiptar të cilët dyshohen se udhtojnë drejt zonës Schengen për të kërkuar azil ka shtuar masat e kontrollit në pikën kufitare të portit të Durrësit. Përpara se qytetarët i drejtohen sportelit të policisë, ata i nënshtrohen një kontrolli të rëndësishëm nga ana e sigurisë portuale. I ftuar nga kushëriri që marton të birin në Itali, e kthyen në portin e Durrësit pa i dhënë asnjë sqarim. Pushimi im i parë marton djalin, edhe më ka ftuar, edhe më ka qenë garanci me dokumenta të rregullta, me pasaporta, me lek, e kuptoj, i kam përplitur kushtet, e kuptoj, edhe me prokuror, edhe këto më thken prapë. Nuk lejohet atë. Nuk lejohet atë, janë bllokuar vizat shqiptare. Nuk është i vetmi që ju refuzua udhtimi. Kontrollet në kufi pas alarmit të Eksodit po penalizojnë në mënyrë të padrejtë shumë njerëz. Unë për herë të parë kam dhe mua më thanë që ti s'ke drejt. Çfarë ju pyetën atje? Çfarë ju testuar? Mua më thanë që ti s'mund të kalosh vetëm kaq. I thash unë pse? Më thanë s'ke drejt kalosh. E kështu, e kështu. Juve i kishit gjithë dokumentat? Gjithë dokumentat, garancione, gjithë dokumentat. Biletat gjithë në rregull. Porti i Durrësit mbetet porta e shpresës për shumë shqiptar, edhe pse me dokumentacion të rregullt tentojnë shtetin fqinj, jo detyrimisht për azil. Kam për rregullsin dokumenta. Çfarë ka rregullsin? Po kisha pak lek me vete, s'kisha lek me vete. Mjaftueshëm. Thjesht na pyetën ku e keni ftesën e nuk e kishim. Na kthim mbrapsh. Ju ku do ikni? Në Itali. Në 24 orë të fundit në pikën e kalimit kufitar të portit të Durrësit u kthyen afro 50 persona, kryesisht nga Burreli, Kuksi e Elbasani, kurse të dhëna zyrtare flasin për mbi 1000 shtetas të refuzuar për të kaluar kufirin që prej fillimit të muajit prill.